Ilnisa Golli ka folur për jetën e saj intime pas ndarjes nga bashkë shorti me të cilin ka dhe një vajzën Aisin. Gazetaria e njohur ndau me banorët e Big Brother i bëllë një histori mjaft personale, ku u shpreh se prej 10 vitesh nuk ka fjetur me një burrë në krevat, duke shtuar se ishte terror. Më tej Ilnisa u shpreh se kishte munguar një puthje dhe tha se është falendëruese që ka njohur Meriton Mjekiqin brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Meritonin që zbulova këtu brenda, nuk e prisja ndonjëherë në jetë të më vinte një emir. E kisha ndarë mendjen, ju përkushtova punës, vajzës, qefeve dhe neteve pa gjumë, duke menduar si o Zot mbeta vetëm, si nuk gjeta një njerëz që unë dua. E çmoj shumë puthjen, e kam të shenjtë dhe më pas ka munguar një puthje pas kaq shumë kohësh. Unë nuk kam fjetur më një burrë në krevat kur pas 10 vitesh. Dhe nuk ishte terror, ishte të krijoja një raport intensiv dhe ta pranosh veten e ta hapësh zemrën që mund të duash njëri në jetë, tha Ilnisa Golli. Big Brother Vivul Benja këtë vit është komentuar shumë për shërët dhe skandale mes banorëve, për këto dy fjalë deri më tani nuk njihen as panga banorët e firma VIP. Përkundrazi, fermerët kanë treguar qytetari dhe mirëkuptim me njëri tjetrin. Megjithatë, opinionista Sanila Meçu ka thënë në Prime se ata duhet të jenë më konkurues në njëri tjetrit, pasi nuk po sheh gar. Menjëherë ka ndryrë Albano Bogë, i cili tha se po e bën garë me qytetari dhe jo me skandale. Ndryshin nga pritshmëritë tuaja, ne po e bëjmë garën me superqytetari dhe jemi shumë të sjellshëm, tha Albano, deklaratë e cila u duartroket nga publiku. Na jepni dhe sfidat më të vështira, ne prapë do ta bëjmë me qytetari. Nuk do lëmë nam duke shtarë të përshtyemi, shtoi Albano. Një atmosferë harmonike ka kapluar dhomën e ndjenjes në firma VIP, ku muzika e pianos është prezente në çdo moment. Ka qenë Dionisi i cili ka treguar interes për të luajtur me piano, ndërsa Albano po e mëson ato si të luaj. Nisur nga aktivitetet e fundit të Dionisit dhe interesi të tij ndaj muzikës, kjo është një mundësi e mirë për të mësuar më shumë rreth kompozimit, së bashku me ndihmën e artistëve të tjerë. Hyrja në firmën VIP u ndihmon edhe shumë artistë shqiptarë që të mësojnë më shumë nga njëri tjetri dhe të përjetojnë emocione të reja. Debateve në shtëpinë e Big Brother VIP Albania duket si nuk i shpëtojnë askujt. Kjo për shkak se banorët kthehen çdo situatë në gjykime personale dhe ofendime nga më të rëndat, situata të cilat nuk duken bukur në sytë e publikut. Në lidhje me debatin e fundit të zhvilluar mes Eglës dhe Ilnisës, ku kjo e fundit ju drejtuar aktorët duke i thënë se ka dhënë Zoti mundësinë të kesh fëmijë, ka reaguar te Dalina Buzi, e cila vitin e kaluar ka qenë komentuese e rregullt e Big Brother VIP Albania. Në reagimin e saj Dalina thekson se të bërit fëmijë nuk është arritje për më tepër, ka shumë nëna të papërgjeshme që janë bërë me fëmijë. Për mua nuk ka sens që ti të mburresh për një gjë që nuk është ndonjë arritje e madhe, sepse nuk është jashtëzakonshme të kesh fëmijë, nuk është arritje se hapë këmbë dhe bëre fëmijë. Arritja është sa zgjedhësh bën në jetë, si ja del në kohë të vështira. Çan këto shprehje të kalën Zoti ka stile pa fëmijë, po sa idiote të paafka me fëmijë. Po kjo Ilnisa, 30 ca vjeç gazetare mes Tiranës, çika këto lloj argumentash, e quan dhunti që ka fëmijë dhe ato tjetër e kalën Zoti pa fëmijë. Është shumë budallëk të mburresh se hapë këmbë dhe bëre fëmijë, tha Dalina. Përpos debateve në shtëpinë Big Brother VIP Albania, ditët e fundit janë diskutuar nominimet dhe lojtari që rizikon të eliminohet këtë javë. Në një bisedë në Obor, Juri pyet Hedin se konsideron lojtar të fortë Jezmirin, dhe ajo përgjigj me bindje me një jo. Madje Hedi shpreh se për këtë është e sigurt, pasi çdo banor që e ka cilësuar të dobët është eliminuar nga shtëpia. Hedi Baci u bë një në pjesëmarrjen e saj në Big Brother Italia, ku pas vizitës së teatrit, ajo la në mesgarën për të fituar çmimin e madh, pasi ati nuk dëshironte që ajo të lidhej me aktorin e njohur italian, i cili ishte në një moshë më të madhe se ajo. Pasi hoqë dorë nga Big Brother Italia, bukuroshja bë pjesë e Big Brother VIP Albania, ku krijoi një romans me Romeo Veshaj, e cila nuk zgjati shumë pasi përfundoi disa javë më pas. Mbrëmjen e ditshme u mbaj finali e madhe Big Brother Italia, ku u shpall fitues banorja Perla Vatiero. Gjatë spektaklit në studio shfaq një video ku tregonte debatet, puthjet mes çifteve dhe momentet më të bukura të gjithë konkurrentëve të Grande Fratello, megjithëse ajo që vure ishte mungesa e Hedit. Në asnjë moment si përmasja nuk u shfaq në atë video, ndonse ikja e saj nga shtëpia bëri bujë në mediat roz. Gjatë një bisede Erika Roçi dhe Rozalati kanë analizuar lojën e Francesca Muratit në Big Brother VIP Albania. Sipas dy vajzave janë banorët ata të cilët po e frymëzojnë atë duke e përdorur sipas interesave të tyre. Ndërsa moderatori krahasoi modelin me balonin që komentohet lehtë, unë nuk kam gjë kundër, thjesht që futet kot, tha Erika e shqetësuar. Megjithëse Roza vazhdoi duke treguar se këtë gjë Francesca ka bërë që nga dita e parë që ka hyrë në shtëpi, ajo po fluturon me presh, u shpreh moderatorja, duke treguar se Francesca ka krijuar pak vetbesim sepse ka kaluar disa nominime. Janë duke lëshuar balonin, balona është bosh, thjesht ka ajër brenda, thjesht fluturon në ajër dhe këta e mbajnë në kontroll për Francescën. Aty e ka bërë që nga dita e parë është mënyra e saj, thjesht u krijua pak vetbesim, e ka kaluar disa nominime të ndryshme kjo goca, dhe tani ajo po fluturon me presh, shtin edhe tjera Roza. Erika dhe Roza kanë rrëfyer në Big Brother VIP Albania detaje nga fëmijëria e tyre. Roza tregoi se ishte dhënuar barbarisht nga babai, ndërsa Erika zbuloi se jati mori një grua tjetër, gjatë kohës që nëna e saj ishte në koma prej disa kohësh. Si rallëherë, banorët kanë vendosur të hapin zemrën dhe të tregojnë të mirat dhe të këqijat që i kanë shoqëruar gjatë jetës së tyre.